Hajde, le. Hajde. Hajde, bujrum le. Mirë, mora. E, po. Po, le. Po ti qysh je bre? Që po qamë, na, je mira. Mirë pas ke vy për ase mirë pas razotin. Kjo shpi, kjo shpi me këshyrë dhe në havuesh, atë jo me maruesh. Halal kus, ti mirë ke punua. E ke shpizuar. Po lec, s'kam pas qenë, një kam Gjermani, një kam në Itali në Brindisi, jo dy në Itali, një në Pescar, një në Milan, nga Pescarës aty. Ti ku i kija, kija. Pesha të mirë, ma Jo, të mirë, jo, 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 mirë. Bile mos jo, djali mirë, po. Jo, jam i kësaj vëllon. Kësaj dy dhe jam i... S'ko. Ti me shka për nën? Unë me penzin, qatë penzin që e kom, falem në njerëz, penzin jam. Po më vjen, mirë kam punë. Sa ki e penzin? I kom të 38 euro rrafsh. 40 du të me kom. Shë këtë dhe, a di për në orë dikush dy herë për në orë. Në orë për në orë të tonë dhe më, pse më thonë në orë. Zotën. Valloj les, po më dhimesh, po të kallzoj. Po më dhimesh, po. A di shka bre bashkë me nesha për tyle. Për më loj me qësha atje, Lotoja Gjermanisë. Një Gjerman, kur s'kish lue? 58 milioni kish fitue, ty lu loto. Lec, se s'po lunë bre, luj bre jaroni e më loto. Po është zotën. Po bashkë zotin e se kur s'kom lu. Po bashkë se ta që s'ka lu kur gjë qillën. Luj bre lec. Po ti ka ke budol. Po më qillu mua. Ha? Po çka vyn ato? 58 milionë. Çka vyn vallahi le? A e bjen një herë të ha dreqi. E kështu ma hu penzin e rregull çdo muj e marr 48 euro. Hë. Që? E qysh lec? A ma mirë mi marr 58 milion, a një penzin pshurt? Cilo ma mirë? Mos me thuj, penzin e pshurt. E jam jo, e marr me rregull. Ato e marr rregull, thash. A kjo një herë edhe. Po më ti ha dreqi 58 milion vallahi le mos e më nervoz. Pu dhefsha, penzin dhefsha. Çu, çu bre hajvan bre. Lugut penzin mos ma shoj. E jam jo, me njerëz më e jam jo. Et, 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 çu, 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 et, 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 fan mut penzin. Shurë shato, hajde, hu. As kofe, as fiqe, et, et bre hajvan bre. Mos po ti duhet të pore në hau. Ç'po i duhet? Et, et hajvan. Hu. Po do të Hajvani di 58 milion i hupi. Ku hajvani po kujtoj që kom qef fort mira o ati budolla, e po, o më kish kënu që dhe mu se ja kësha morë hajvani, ja kësha morë në jo për veti, në bërq, sa shkoj në bonkë atje na plaqketën, në bonkë ose kur me fojde.